panorama e zymë në zonën ku më parë bëhe artë. Policia që në orët e para ka rrethuar godinën e teatrit kombëtar dhe pritej të nxirrnin jashtë skenën e çmontuar, si shenjë paralajmërimi për aktin e fundit, shembjen e tij. Forcat policore hasin rezistencë të fortë artistëve, që mbështeten edhe nga opozita dhe qytetarë. Artistët, vëllezërit Budina, me zë të dridhur e me lotë në sy, tregojnë se si u lunuan. Ta thashë edhe çfarë i dashur edhi. Dile i dashur nuk mund ta them. Po çfarë i dashur edhi? Për krau, nuk e tregur svar. Më grisën, më kapën, më shtymën. Në lotë shpërtheu dhe aktorin Eritan Liçaj e shumë të tjerë që kanë qenë në sheshin para godinës, që ditën që u deklarua projekti për shembjen e teatrit. Kemi dhënë forcë. Nga një vit e gjysë që ulin mund të ketë teatrin. Pas përplasjes të shumta, disa nga dritare e disa nga dera, aktorët hyrën në sallën ku kanë performuar. Aty panë që gjithçka ishte shkatëruar. Sa i shenjtë është teatri për artistët, e tregoi regjizori Edmond Budina me një gest. Bravo! Mëtej, ai dhe aktorin Eritan Liçaj për E-News dhan mesazhet e qarta për qeverinë dhe ndërkombëtarët. Ishim para derës të teatrit, nuk e dhunuan policinë, erdhi policia që na kapi për krash, për zverku dhe na troqi zvar në hoqi nga aty ku ishim. Kjo është një gjë që nuk është e trishtueshme, është e dhimbshme. S'kam ngrënë një shpull nga i mat. Një shpull nuk kam ngrënë. Edhe të vinë sot ca njerëz pa shpirt, edhe më treqin zvar, as policia e Enver Hoxhës nuk e ka bërë këtë. Do të bëja thirrje ambasadorëve që të shikonin se kujt të shikojnë kujt po i bëjnë thirrje për ndaluar dhunën sepse janë krahun e gabuar dhe ambasadorët. Po tani që po sulmohet teatri, kush po e bën dhunën? Është ajo klika e gangsterëve atje larg që po kërkon patjetër përplasje që të mbulojë të gjithë gjurmët e krimeve të tyre. Ata po kërkojnë 97 të dytë. Është qeveria që po e kërkon, s'e qytetarët jo. Pas disa orësh u mor nga qeveria një masë ekstreme. Teatri kombëtar u fut në terr, pasi dritat u fikën. Në godinë u fut policia dhe nisi të largojë objektet.